U kthyem sërish në studio, kësaj radhe gjithmonë pjesa e dytë e emisionit i kushtohet të ftuarive tanë. Me një karrierë të pasur akademike, ka kontribuar dhe vazhdon të kontribon në fushën e arsimit, duke formuar brezë të rinj dhe duke ndihmuar në zhvillimin e dijes dhe kërkimit shkencor. Angazhimi i saj në fushat e ndryshme ka bërë që ajo të jetë një ndër figurët frymëzuese dhe një model për shumë gra dhe vajza në shoqërinë tonë. Atëherë pikërisht sot me mua në studio kemi profesoreshën universitare zonjën Imrane Morina. Përshëndetje zonja Imrane, mirë se erdhe në emisionin e mëngjesit të Ritmi i ditës. Ju faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Atëherë e fillojmë bisedën kështu, para disa ditësh e pash që ju sapo të themi keni doktoruar në shkenca dhe mund të na thoni se si e përshkruani këtë përvojë dhe çfarë ju motivoi? Para 2 dite me saksisht, është bërë promovimi i të gjithë atyre të cilët kanë doktoruar brenda këtyre 2-3 viteve të fundit, ose me saksisht ato të cilët janë regjistruar diko në vitin 2018-19 në studimet të doktorates. Kështu është procedura burokratike e universiteteve tona, e më saksisht Universiteti Shtetëror, prandaj edhe shkojnë me vonese promovimi i doktorandëve të ri. Është një ndjesi shumë e mirë patjetër që karrierës tënde janë ndonë ka pakën, doktoratura ose studimet e doktorates janë në maja e suksesit të studimeve dhe patjetër se jam ndje shumë krenare. Mendoj që e kam plotësuar misionin. Sa ju përkrajnë të themi familjarët e tu, duke pasur parasysh se jeni një zonjë martuar, keni familje, sa keni përkrajën e bashortit të themi, por gjithashtu edhe familjarëve dhe antarëve të tjerë të familjes? Po, patjetër që e kam përkrahjen, si të familjarëve të mi, si të familjarëve të bashkëshortit, sepse nuk është e mundur për një grua të bëj multitasking. Kjo është një multitasking, dhe më thënë në gjithë anet duhet të jesh aktive, e nëse nuk e ke përkrahjen të paktën verbalisht ose me mbështetje morale, atëherë asnjë grua nuk do të mund të arrijë sukses. Patjetër, duke pasur parasysh se ju jeni një profesoresh universitare, gjithashtu jeni pjesë edhe e politikës, ku keni marrë pjesë edhe në Kosovë, në koalicionin për familje, gjithashtu edhe një nënt. Mund të na tregoni pak për këtë përvojë, sidomos për pjesën e kandidaturës në Kosovë? Unë kam qenë pjesë e politikës edhe në Shkup, por tani më doja dhe të kyqem në politikën e Kosovës. Duke pas parasysh që mendoj që shoqëria kosovare është pak më e hapur dhe më demokratike, do ta quajmë me plot kuptimin e fjalës. Atëherë me shumë kënaqësi e pranova ftesën që të jem pjesë e listës së koalicionit për familjen, duke ditë që aty do të mbrojmë vlerat familjare, meqense jemi edhe njerëz familjar edhe në përditshmëri. Domethënë këto tema i trajtojmë edhe në përditshmëri. Atëherë kjo nuk ishte një problematikë dhe me shumë kënaqësi e pranova ftesën që të jem pjesë e koalicionit. Përvoja ka qenë shumë e bukur, kemi fitu zemrat e shumë njerëzve, ka qenë një periudhë shumë e shkurtë të cilën kemi bërë këtë promovimin e kësaj kauze ose mbrojtjes për familje. Aty nuk është bisedu vetëm për familjen, ashtu siç kuptohet vetë te termi, aty janë trajtuar edhe temat e ekonomisë, shëndetësisë, arsimit, e të gjitha lëmive, ashtu siç edhe të tjerat programe politike të partive të tjera, të cilat vetë se kanë ekzistuar, por në atë best topic ka qenë ajo familja. Domethënë trajtimi kryesor ka qenë për familjen, sepse nuk mundesh me pas një ekonomi të mirë pa familjen. Nuk ke kënd ta financosh nëse nuk e ke familjen e shëndosh. Prandaj është baza dhe bazamenti, qeliza kryesore e shoqërisë dhe duhet të trajtohet si e tillë. Ju keni qenë, ju thatë dhe më herët e këtë gjatë bisedës se keni qenë edhe pjesë e politikës edhe këtu në Maqedoni. Po, edhe jam ende. Edhe vazhdoni të jeni ende. Ju do thonë jeni nga Shkupi, por jeni e martuar në Kosovë dhe kjo ju ka bërë që të merrni pjesë edhe atje në Kosovë, po të jeni pjesë edhe e Maqedonisë. Na tregoni pak ato dallimet, ato krahasimet, edhe pse e dim që politika nuk ka shumë ndryshime, po thjesht për juve si që jeni pjesë e dyanshme. Kemi dallime edhe ato bazike, do ta themi. Po dallimi është në atë se këtu duhet të bëjmë disa ndryshime në kodeksin zgjedhor. Nëse duam që të kyqim sa më shumë gra, të themi, ose të rritë në përgjithësi, atëherë besoj që duhet t'i hapim listat tona, të bëjmë ndryshime në kodeksin zgjedhor që të mundet të kyqen realisht ata, jo vetëm si figura për plotësimin e listave zgjedhore. Ky është dallimi thelbësor të cilin e ka Kosova dhe Maqedonia. Diçka tjetër jo, përveç shoqërisë e cila është demokratike dhe din edhe mi vlerësu, ndoshta. Mund të na thoni se si e shihni rolin e gruas në politikë?
që të jetë pjesëmarrëse? Nëse them në aspektin kuantitativ, besoj që ka shkuar drejt përmirësimit dhe nuk është të keq, por ka punë ende për të bërë. Por nëse flas për aspektin kualitativ, ta them të drejtën, si grua nuk jam shumë e kënaqur. Asnjëherë nuk ndëgjoj ndonjë iniciativë nga gratë të cilat na përfaqësojnë. Momentin që ato hynë në parlament, do ta them, më e harrojnë atë luftën dhe kauzën e përbashkët të cilën e kemi ne si gra. Mos ta them që ndonjëherë edhe ndjehesh edhe e cënuar edhe e luftuar më shumë nga gratë se sa nga burrat. E kom cek edhe në urimin e 8 marsit. Është një grua ajo e cila po na cënon neve të drejtën më shumë se sa një burr. Ato janë gjithmonë shumë bashkëpunues, atëherë kur e shohin që një grua me të vërtetë don të jep diçka kontribut për shoqërinë tonë. Mund të na thoni se si mund të kontribojë një gruaje në politikë për t'ju dalë në ndihmë, të themi, grave dhe duke ju siguruar mundësi të barabarta me gjinin e kundërt? Po, sidomos duke filluar me moralin e tyre, do më thonë duke filluar me motivimin e tyre që të kyqen sa më shumë në sferën publike, në pozita publike, në participim në politikat publike. Do më thonë kjo është e para e cila mund të bëhet. E për gratë të cilat më vetëm se janë në këtë rrugë, ose janë në pozitat të cilat mundem edhe ndekim, unë i lus ata që ta bëjmë punën e tyre, mos të harrojnë, do më thonë, për çfarë kanë shku atje. Do më thonë, janë aty për të përfaqësuar gratë dhe nuk guxojnë të futen vetëm në umbrellën e partisë pa kushtet e grave, pa të drejtat e tyre. Mund të na thuani se si e përkufizoni gruan, rolin e gruas në përgjithësi dhe a jeni dakord me rolin e gruas, të themi tani, në shoqëri që ka? Rolin e gruas në shoqëri nuk mundet me ja mohu askush. Deshton apo nuk deshton, ne kemi rolin kryesor, rolin bazik, rolin qendror, do ta them, edhe besoni që rreth një gruaje sillet çdo gjë. Sillet familja, sillet fëmia, sillet arsimi, sillet çdo gjë. Ajo e cila na ka tanguar pak si shoqëri ishte pjesëmarrja grave në leadership edhe në pjesën e vendimmarrjes. Këtë po mundohemi ngadalë që ta realizojmë. Përndryshe roli i gruas është shumë qendror dhe shumë thelbësor në shoqëri, edhe ashtu do të ngel sepse nga vetë natyra jemi në atë pozicion. Mund të na thoni se si e shihni kontributin e një femre në shoqëri? Sa kontribojnë, të themi, femrat në shoqërinë tonë? Shumë. Edhe për gratë e cilat vetë se nuk kanë qenë të kyçura politikisht ose publikisht ose në pozita më herët, kanë bërë shumë. Edhe gratë e cilat nuk kanë qenë të arsimuara kanë dhënë shumë, i kanë dhënë shumë shoqërisë. Kanë bërë djem e vajza të edukuara, të arsimuara, kanë ditur si t'i motivojnë. Nënat e tona nuk kanë qenë të arsimuara sa ne, po ato kanë ditur të na tregojnë se ku duhet të arrijmë. Ndoshta edhe një nën tani edhe shumë e arsimuar nuk din se si ta drejtoj fëmijën e saj, ndërsa nënat e tona e kanë bërë. Prandaj roli i grave në shoqërinë tonë ka pas me të vërtetë një rol kyç, një rol thelbësor, qendror, qelizor, do ta them. Bash. Cilat janë sfidat që kanë hasur femrat për të pasur një ndikim më të madh në qoftë në fushat politike, por edhe në ato shoqërore, që janë përballur sfidat më të mëdha të femrave? Po, sfida më e rëndë e grave ka qenë pak mentaliteti, kalimi në për fazat të ndryshme i shoqërisë tonë, ndoshta edhe kjo, por mendoj që jemi duke u adaptu dal nga dal. Sidomos në Maqedoni pak më vështirë kemi, siç e dim, ne kemi edhe probleme tjera këtu, kemi probleme etnike, probleme kombëtare. Njëherë duhet të stabilizohen këto çështje, pastaj tek arrim tek barazia gjinore, do ta quajmë se si term edhe nuk më duket shumë i përshtatshëm, sepse ne nuk mund të jemi edhe totalisht të barabartë, por mund të jemi të barazvlefshëm. Ndoshta secili në fushën e tij është i më i ngritur, më i ditur. Prandaj edhe nuk pajtohem edhe shumë si term, mirë po prap do ta përdorim meqense edhe është duke u përdorur dhe vazhdon për të përdorur. Mund të na thoni se çfarë duhet të bërë apo si mund t'i inkurajojmë që femrat të jenë pjesëmarrëse në pozitat udhëheqëse? Inkurajimi më i mirë ose motivimi më i mirë i grave që të i kalojnë nga zona e rehatisë dhe të dalin nëpër këto pozita të cilat konsiderohen si pak më shumë të rrezikshme, do ta quaj, është motivimi nga ne. Si ne e luajmë rolin tonë në shoqëri, gratë të cilat vetë se e kemi marrë këtë iniciativë, besoj që ato do të motivohen nga ne. Ne jemi ato motivueset kryesore. Puna jonë është motivim për ata. Shpresoj që do ta japim shembullin më të mirë. Më të mirë. A ka mundësi që femrat të kenë një ndikim të drejtë për drejtë, të themi, në ndryshimet legjislative që mbështesin barazinë gjinore, edhe pse ju e cekët që nuk ju pëlqen ky termi i barazisë gjinore?
Pa tjetër që mundet. Ne jemi 50% e shoqërisë, edhe në parlament nuk e di tani përqindjen se si jemi, po ishim pak më herët, ishim gati se dikun rreth 50%, dhe kështu që besoj që mundet. Jemi gra sa duhet për të bërë dhe ndryshime, por edhe duhet të tregojmë edhe pak edhe kryefortësinë tonë në kur bëhet fjalë për të drejtat e grave. Ju jeni një profesoresh universitare dhe besoj që i shihni ato mangësitë nga afër. Mund të na thoni se cilët janë, apo si mendoni se mund të përmirësohet arsimi në vendin tonë për të themi për të përmbushur edhe nevojat e studentëve, por edhe nevojat e mësimdhënësve. Se është një kombinim student, mësim profesor, por edhe nxënës mësimdhënës. Me keqardhje do ta them që politizimi i të gjitha institucioneve e ka humbur kualitetin e gjitha institucioneve, po ashtu edhe të arsimit. Depolitizimi i arsimit kishte qenë faktori kyç i cili do të na çonte drejt një suksesi më të mirë. Mendoj që kjo ka qenë një ndër arsyet më kryesore të cilat kanë çuar dëm. Një tjetër pikë është edhe ajo, ne e dim se sa kemi qenë të përfaqësuar si shqiptar, sa kemi mundur të edukohemi, të arsimohemi, dhe ajo dëshira e jonë që të kemi sa më shumë, ndoshta shqiptar nëpër institucione, ndonjëherë edhe na ka dhënë një thikë me diteha. Ndoshta kemi ndikuar pak keq edhe në kualitetin arsimor, duheshim të plotësojmë edhe kuantitetin, por besoj që tani kualiteti duhet të jetë parsori në arsim. Shpresoj që kjo kërkesë të jetë e mësimdhënësve, por edhe e studentëve që ta kërkojnë dijen. Jemi ne të gatshëm të ofrojmë dije sa ata na kërkojnë prej neve. Me keqardhje them, me të vërtetë studentët tani nuk kërkojnë shumë dije, nuk mundohen që të arrijnë, mendojnë që të kalojnë sa më lehtë nëpër sfidat e tyre, por unë ju them, ju bëj thirrje studentëve që të insistojnë në dije, sepse dija është ajo e cila na dallon. Zoti nuk na dallon në asnjë pikë, vetëm ata që dinë. Kjo është pika që na. Çfarë do të ndryshoni në fushën e arsimit? Çfarë do doni të ndryshonte? Mendoj që duhet të jepet pak më shumë autonomi profesorit. Ta zhvillon lëndën ashtu siç duhet, ta zhvillon mësimin në mënyrën që duhet. Të jemi pak më të lirë në eksperimentim, në notim, në çdo gjë, domethënë, që arsimi të shkëlqejë në fushën e tij. Pasi që ju jeni edhe cekëm edhe më herët një bashkëshorte, një nënë, një profesoresh, jeni e përfshirë edhe në politikë. Si mund të themi si i menaxhoni këto rolet ju pikërisht, duke pasur se ju kemi parë shpeshherë në rrjetet sociale dhe postoni foto tani në muajin e Ramazanit në përgatitjen e iftarit e kështu me radhë. Si mund t'i menaxhoni këto rolet? Me shumë dëshirë dhe me shumë vullnet. Kjo është ajo bazike e cila na udhëheqën ndaj gjitha këtyre sfidave si gra. Kjo do të thotë që nëse don edhe ja arrin, është kënaqësi, domethënë ta bësh një balancë mes asaj. Unë duhet të shkëlqej ndokund, por nuk guxoj ta zbehi rolin tim si nanë, se atëherë nuk do ta jap mesazhin më të mirë tek fëmijët e mi. Nuk guxoj ta zbehi një rol duke forcuar një rol tjetër. Roli jonë është qendror në shoqëri. Deshëm apo nuk deshëm, ne nuk mundemi të shkyqemi nga ky rol. Unë marr fëmijët, çoj në shkolla, shkoj në punë, kthehem, mbledh fëmijët dhe shkoj në shtëpi dhe bëjmë një avizë e devotshme. Aty jam nan, aty nuk jam profesor, aty nuk jam intelektual, aty jam nan, jam bashkëshorte, i plotësoj detyrat për kushtimin tim ndaj familjes. Unë e kumbo me vullnet familjen time dhe e jap me vullnetin më të madh dashurinë edhe për kushtimin tim ndaj tyre. Sa ju përkra bashkëshorti në këtë rrugtimin tënd? Të themi që sapo keni filluar përveç se jeni një profesoresh universitare, gjithashtu jeni e kyçur edhe në politikë. Po personalisht shumë, patjetër, se e kemi krijuar këtë rrugë bashkë. Jemi martuar të ri, sidomos këtu në pjesën e Maqedonisë ne martohemi herët dhe e kemi krijuar jetën bashkë. Çdo sfidë, çdo arritje e kemi bërë bashkë. Edhe nuk është e mundur mos me ta përkrah kur të arrish në kulminacionin tënd. Prandaj unë e vlerësoj që e kam, domethënë, përkrahjen e bashkëshortit. E sa gratë të tjera e kanë, nuk e di, por mendoj që duhet me bashkëpunim edhe me kompromis gjithçka të bëhet. Shumica e grave ndonjëherë hezitojnë të marrin pjesë, qoftë të marrin pjesë apo të jenë në ndonjë vendimmarrje. Çfarë ju inkurajon atyre grave që të jenë të kyçen, qoftë edhe në ndonjë organizat, qoftë edhe në shoqëri, të jenë më aktive?
ndoshta mund të themi që nuk e kanë edhe për krahjen e familjes sa duhet. Nuk është problemi vetëm se i familjes, çdo familje dëshiron që fëmijën e saj, fëmijën e tij, grua, shoqen, bashortën, gjithçka që është pjesë e familjes të jetë në pozita sa më të mira shoqërore. Problemi është që e përmendë këtu e ceke pikërisht vendimarrjen dhe politikën, leadershipin. Këtu në rajon prodhohen politika konfliktuale dhe politika ende shihet si një profesion i rrezikshëm për gruan. Duke pas parasysh edhe storjet të cilat kanë ndodhur në skenën politike, sidomos për një grua, ende gruaja e sulmohet vetëm tek morali. Do me thënë, një grua rrëzohet vetëm aty. Edhe kjo është ajo e cila i step gratë të marrin pjesë në këto, sepse nëse del një aferë për një burr, kalon, për 3 ditë kalon, por tek një grua kjo le pasoja të mëdha, sepse edhe rolin e kemi të tillë. E thash që jemi qendra e shoqërisë dhe gjithçka sillet rreth neve. E duke qenë që sillet gjithçka rreth neve, një goditje e tillë erxon një element të fortë në shoqëri. Prandaj gratë nuk marrin, domethënë, hapa të jenë pjesë e politikës ose të jenë vendimarrjes. udhëhecë ndonjë vendimare. Çfarë duhet të ndryshuar në këtë drejtim? Çfarë duhet të miret? Konkretisht ne si shoqëri që ta ndryshojmë. Domethënë se ajo nuk varet vetëm nga ne si femra, varet edhe nga pala tjetër, nga shoqëria gjithashtu. Duhet të ndryshohet perceptimi ndaj saj. Nuk duhet ta shohim gruan si diçka të pagabuar. Edhe ajo është qenie njerëzore, edhe është e gabueshme, edhe asaj duhet t'i falen gabimet. Nuk mundet atë që me qenë perfekt gjatë gjithë kohës. Me të vërtetë ka rolin shumë qendror, por duhet ta shohim edhe atë me mëshirë, edhe ajo është njeri. Domethënë, perceptimi ndaj gruas nuk duhet të jetë sikur ajo duhet të jetë diçka perfekte. Se me të vërtetë në shoqërinë tonë, domethënë, duhet të jesh shumë perfekt që të arrish në një maje. E shifshmi, kam qenë në shumë edhe programet e cilat janë për barazinë gjinore, për mbrojtjen grave ndaj dhuna dhe kryesisht gruaja ka qenë ajo pjesa kryesore të cilën e kemi diskutuar dhe shihja shkollimin e grave, për shembull gra me doktoratura, me shkollim shumë të lartë, të cilët duhet t'i arrijnë këto pika për t'i marrë pozitat të cilat burrat mund t'i marrin shumë më lehtë me një shkollim shumë më të paktë. E kjo i bën gratë, domethënë, shumë rënd e shohin gruan. Perceptimi i shoqërisë ndaj gruas mendoj që duhet të ndryshohet. Duhet të na shohin edhe neve si pjesë e njëjtë të shoqërisë, të cilët mundeve të gabojmë, të cilët mund të kyçemi vetëm se e kemi një veti të mirë në shoqëri, domethënë të shihet pak kualiteti jon, vetëm mos të sulmohemi që e mos të sulmohemi shumë shpesh për gabimet ndoshta edhe të njëjta të cilat bëhen në shoqëri. Sa jeni e kënaqur me arritjet e tua dhe a i keni ndërmend të ndaleni apo do vazhdoni edhe më tej? Unë mendoj që sa kom fillu. Sa po ke filluar, a? Po, unë mendoj që sa kom fillu, sepse njëherë kam qenë angazhuar edhe me rritjen e fëmijëve, gjatë gjithë shkollimit kam qenë me fëmijët dhe edhe me shkollimin, e pjesa e karrierës edhe dhënies e kontributit për shoqëri, mendoj që sa ka filluar këto 3-4 vitet e fundit. Ne jemi të ri, relativisht të ri, edhe pastaj mendoj prate e shoh si kjo si një fillim. Sa jam e kënaqur? Nuk jam e kënaqur sa duhet. Jam për momentin në politika lokale dhe vlerësoj që duna me qenë në politika qendrore, sepse edhe shkollimi im e tregon në një verzion të tillë. Mendoj që një doktor shkencë nuk meriton të jetë në politika vetëm se lokale, edhe pse me shumë kënaqësi e kum pranu këtë detyrë, sepse bëhet fjalë sidomos për lagjen aty ku jetoj, për komunën të cilën jetoj, dhe nëse jap një shembull të mirë për vendin të cilin jetoj, besoj që shkollat duhet të shkojnë kështu nga rrethi më i vogël e pastaj më lart. Pasi që jeni pjesë në politikën lokale, çfarë do ndryshoni në komunën aty ju që jetoni? Po pikë së pari, kam bërë kërkesë dhe kam insistuar 4 vite, do me thonë që të paktën me qenë se arsimin fillor, më veç se zhvillohet në 2 gjuhë. Është në gjuhën rome, maqedone dhe shqipe, do me thonë në 3 gjuhë. Në 2 gjuhë besoj në vetë maqedone, sepse nuk është në gjuhën rome masivi, kurse në Qerdhe nuk ka pasur në gjuhën shqipe dhe kam insistuar gjatë 4 viteve që në gjuhën shqipe të hapen të paktën një paralele. Një është për shkak që dua që fëmijët e tonë të shoqërohen më shumë, sepse shoh një polarizim të shoqërisë, një getoizim si të tyre si të tonin, me thonë një ndasi. Dhe e dyta është sepse ne jetojmë në atë komunë dhe vazhdojmë të çojmë fëmijët në për çajer ose butel. Dhe bëjmë ngarkesa edhe në për qerdhet e tjera ku nuk mundet pastaj të zhvillohet mësimi si duhet.
Për atë arsye unë kam insistu që të hapet një paralele, këtë premtim e kam, edhe inshallah do në zoti unë nuk dalë për këti mandati edhe pak, derisa të realizohet pak të në kjo pikë, e kjo ka me qenë një ndër sukseset më të mira, si në politika ndaj grave, duke i liruar gratë që ato të mirën edhe me aktivitetet të tjera publike, po si edhe ndaj fëmijëve, edhe ndaj etnitetit tim, edhe ndaj votuesve të cilët i kam pasur aty. Deri ku ka arritur procesit të themi për hapjen e një qerdhe të themi edhe një klasë apo një paralele në gjuhën shqipe? Po për momentin të hapet një paralele që të shohim edhe interesin, se thash kemi një polarizim të shoqërisë edhe kemi ndoshta edhe paragjykime, nuk do njerëzit që të mësojnë në vende të përzjera dhe kur të kalojnë këto gjëra ndoshta edhe rritet numri i paraleleve. Po çdo gjë duhet me fillu. E kam cek edhe një ditë me një lule nuk qel pranvera, por me një lule fillon me ardh pranvera. Pikërisht. Atëherë në fund na tregoni, na jepni cili do të ishte mesazhi për gjithë ato femra të cilat duan që të jenë më aktive, duan që të jenë pjesë e shoqërisë, pjesë e ndonjë pozite udhëheqëse. Cili do të ishte mesazhi juaj? Po mesazhi im për gjithë ato gratë është që të dalin nga zona e komoditetit, sepse ajo zonë nuk ajo të garanton një lloj sigurie, ndoshta një zonë rehatie, mirë po besovni që më shumë ke kur rrezikon. Rrezikimi ka ato anë të mira, do të thonë nëse ke rreziku, atëherë pret që të fitosh, nëse jo, atëherë ke humbur që në fillim. Ju faleminderit shumë zonja Imrane që ishit të pjesë e emisionit të mëngjesit të ritmi i ditës. Shpresoj që do i arrini qëllimit tuaj për hapjen e një klase në Qerdhen, domethënë ku aty jeni ju udhëheqëse në politikën lokale, besoj që bëhet fjalë për komunën e Shutorizarës. Atëherë besoj që kur do hapet do kemi ftesë që ta ndjekim atë ngjarje prej së afërmi. E lu Zotin që të hapet, e ju premtoj që edhe do t'jeni pjesë e asaj hapje. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, kjo ishte një bisedë e këndshme me profesoreshën universitare Imrane Morina, kështu që qëndroni me ne se kemi edhe të ftuar tjerë në emisionin ton.